Do të vijmë të mbetemi sërish tek diskutimi për turizmin malor dhe mbi të gjitha për sigurinë që ofrohet duke u nisur nga ngjarje e cila është shënuar ku dy turiste të cilat humbën teksa eksploronin në Valbon u gjetën më pas të pajeta. Siç ne ndoqëm edhe nga nën prefekti i Kuksit, ai u shpreh se ka qenë terreni tejet i vështirë dhe koha e papërshtatshme, madje turistët kanë qenë edhe pa një guid apo pa një person i cili mund t'i orientonte. Megjithatë ne mbetemi te kjo tematikë duke u ndalur tashmë në një komunikim me zotin Pavlin Polia, i cili është ekspert i turizmit malor. Ju përshëndet, zoti Polia. Përshëndetje. Besoj në njohur me ngjarjen e cila ka ndodhur apo jo, një ngjarje tragjike, dy turistë të huaja humbën jetën në vendin tonë, e veçanërisht në zonën tuaj në Valbon. Cili është informacioni që ju keni marrë apo si e mësuat ngjarjen në momentin që u shënua? Fatkeqësisht kjo është një ngjarje përsërishme, sepse ngjarjen e fundit kemi pasur vjet, para disa vjetëve prapë një australiane, vjet një gjerman, edhe këtë vit ne e kena diskutuar mira herë se në Alpe du të kenë një pik rescue time, si që ka gjithë bota. Për para se ne të realizonim bisedën së bashku, ishim në një lidhje me nën prefektin e Kuksit, me zotin Berbati. Ai u shpreh që janë marrë gjitha masat nga autoritetet, ka tabela orientuese për sa u përket të zonave të cilat janë me rrezikshmëri, informacion për zonën e cila përbën rrezik, ndërkohë me sa kuptoj, kjo nuk ndodh apo jo në Valbon, nisur atë që po shpreh. Jo, logjika është kjo. Shafa e Valbonës është mes 10-it prej këtu që turistat janë këtu nga 10-i dje, edhe kanë destinacion kanë pasur Valbonën. Kurthi i kësaj pure është sepse shtegu zyrtar në GPS kur ka borë është e pa mujtur me kalu, prandaj ato kanë vdekur. Dhe ka një shteg alternativ i cili është, por nuk ka një tabel orientuese aty në shafë Valbonës, ka 1 milion tabela, ka shtigje, ka GPS, ka tana, por nuk ka një tabel informuese për këtë. Edhe unë gjithmonë e kam diskutuar, jo vetëm unë, por bashkë me kolegë, mune me hynë në faqe të internetit cilat kena diskutuar, që duhet një skuadër e mirë field, duhet një skuadër mirë fit me qendër në Alpe. Ashtu siç e kanë gjithë bota ku kanë Alpe. Po. Pra, qeveria e këto mund ta kemi shumë mirë një skuadër në Tiranë që është e gatshme, por derisa të vinë ata, derisa ta dinë terrenin, ta njohin zonën, kështu si thotë, situata është kanë me fillu me ndoll. Kjo është se normali nuk është, por fatkesisht po ndodhin. Duke qenë se ju keni shprehur interes dhe duke qenë se është një kërkesë e cila është bërë nga ju apo edhe nga të tjerë kolegët tuaj që ushtroni veprimtarinë në Alpe dhe jetoni aty, kaq e vështirë është për të realizuar? A keni marrë një përgjigje nga autoritetet shtetërore? Kaq e vështirë është qoftë edhe me ju banorët e zonës që jeni mirë të krijohet një grup i cili do të shërbejë si guid për ata turistë që nuk vinë me një të tillë? Ne banorët jena shumë gatshëm, çdo njani ja u shpjegon aty në, por nganjëherë duket sikur se don me marrë atë lekun për guidën ose për agjant, pastaj shkojnë në këtë situatë. Sepse disa dinë që t'ja shpjegojnë situatën, disa nuk dinë dhe ato nisen në përgjithësi tyre. Por që realisht që mos nëllin ma, është e rëndësishme që të kemi një strukturë taman në Alpe, një zyre informacioni taman që njerëzit t'ja bajnë t'na lume. Ka male sa dush në përbot që nuk lanë me njit pa guin. Pra ti mund është me shku atje, po jo, thot, nuk ka shansë me njit, sepse nuk donë me kryu probleme. E qartë, këtu po pyesja dhe nën prefektin, nëse kemi fuqin që ta bëjmë to si autoritetet, paktën autoritetet e zonës që të mos lejojnë të shkojnë kur është një zonë e rrezikshme apo edhe moti cili nuk i ndihmon për eksplorim. Ajo duhet, atër do t'i thosh turistit, nëse do me shku, që po ke guidën, me reguidën dhe shkoj sigurt. Por në këtë rast ne nuk e kena, vetëm me fjalja dalim, i kena gjitha me letra janë, sikur se janë të na punë me letra në të gashme. Janë, po momenti që ndodhi diçka fatkesi, sikur se ishte kjo, edhe ka ndodhi për budalakun matë ma, është qesharake realisht. Ka që një zonin, në një terenin, në një krejt ato, se si ka ndodhi. Është fatkesi ato 2-3 me shku në atë mënyrë. E qartë, edhe diçka tjetër, turistët të cilët mborin në Bajram Curr,
A kanë një zyrë ku mund të marrin informacion për të vjuar më pas me eksplorimin e tyre, apo kjo zyrë mungon edhe në qytet pa kaluar më pas në pjesën tjetër? Zyrë ka zyrë në Theth, ka zyrë në Balbon, por njerëzit që janë ato zyra, janë njerëzit që janë në teren, njerëzit që duhet me kanë atë zyrë, njerëzit që duhet me pas informacion të salë. Janë njerëz si puna jeme se kam shpetu me qina njerëz për në përmale që mbesin, sepse nuk e njohin terrenin. Ka, kine kemi dhe një skuadër kërkim shpëtimit fenëshes që kanë bërë trajnimin, ato gjinë në Tiranë, Tiranë vetëm nëse me dikush në balkon, se nuk ka si ngele të robi. Duhet, ajo duhet se zbëm tjetë në Alpe. Si lidhën turistët me ju, ata të cilët vinë në Valbon, përmes guidave, mbase përmes asaj, të cilën ata kanë parë personalisht, si mësojnë ata për vëndin tone, veçanërisht për Alpet, nga komunikimet të cilat ju keni realizuar? Sot mjafton në Google nëse ben, ke njëmi website të cilat të ofrojnë shtigje me GPS, me këto, dhe kjo është kurti që ta shpare, sepse ato kanë ndjek GPS-in. Pra, po të kishtë pas një guid që me i tregu shtegun alternativ, nuk do kishtë në ola jo gjo. Ato ka një GPS-en dhe GPS-i që në atë kort ku dihet se si është tashma situatë dhe asaj, sepse është e përsëritur. Në vjetë ka pas një rast tjetër vdekje, para 4 vjetëve ka pas një australiare që ka vdekë. Nuk është hera parë që nëllë, edhe nuk është marë asë i gjonë, nuk është asë një tabel atë në shafë që të tej, kujdes, gjatë borës, gjatë dimërit, njerëzit du të shkojnë. E qartë. Unë qdo ditë për cilëm turist nga këtu, i ja shpjegoj me detaje, me gjonë se si bëjë. Unë falenderoj, zoti Polia, për bashkëbisedimin do cilën e kemi pasur për këtë temë. Të lutem, falenderoj, e kalofshi mirë.